Të dashur qytetarë, mirë se ju gjej këtu në kumanovën e Idris Seferit, të Arif Seferit e të Ismet Jashar. Mirë se ju gjej në kumanovën e cila e lidhë Karadakun dhe luginin e Preshevës me Shkupin. Mirë se ju gjej në kumanovën e dhjetra trimave dëshmorë si Agim Rufati, Zaim Zeqiri, Mejit Hamiti e Haron Kasumi. Mirë se ju gjej në kumanovën e NATO-s ku generalet serb e nënshkruan kapitullimin para dy dekadave. Dhe mirë se ju gjej në kumanovën e bujarisë shqiptare të solidaritetit njerëzor e të arsimimit kombëtar. Zonjë dhe zotri, motra dhe vlezër, të nderuar qytetarë të kumanovës, i nderuari president i ardhshëm i Republikës së Maqedonisë së Veriut, profesor Blerim Reka, të nderuar kryetar të subjekteve politike shqiptare Ziadin Sela dhe Bilal Kasemi, i nderuari ish nën kryetar i kuvendit Macedonis që e la karrigën e deputetit për frontin e luftës Fëshmi Shashiri, i nderuari veprimtar i qështjes komtare Avnit e Hari nga Slipshani Komanovës, prind i Arbner dhe Astridit, i nderuari ish avokat i poplit Kosovës, ish i bërgosur politik dhe tash deputet në Kuvendin e Republikës Kosovës, Sami Kurteshi, unë kam nderin dhe knaqësin që ndodhem këtu bashk në mesin tuaj, para një zgjedhje shumë të rëndësishme, por edhe të lehtë, besojmë. Blerimi nuk është i korruptuar dhe nuk korruptohet. Kjo është shumë mirë. Por Blerimin duhet të votoni edhe për atë që ai është, e jo vetëm për atë që ai nuk është. Ju e njihni mirë Blerimin Shkupian. Ju e njihni mirë Blerimin profesor e diplomat. Ju e njihni mirë Blerimin intelektual e publicist, edhe unë e njoh mirë, por unë e njoh edhe më mirë si këshilltar për marrëdhënie ndërkombëtare i Adem Demaçit në zyren e UÇK-s në Prishtinë në vitet 1995. Gjithë e dim që si pas regjistrimit zyrtar të popullsisë Maqedonisë, shqiptarët përbëjnë mbi qerekun e popullsisë, ndërkohë që numri tyre realisht sillet rreth 1/3 së popullsisë. Numri të punësuarve shqiptar në ndërmarrjet publike dhe në administratën shtetërore është rregullisht 90%, kurse për pozitat udhëheqëse ai bëhet pothuajse i papërfillshëm. Si kur të mos kishin shqiptarët një kandidat të tyre në këto zgjedhje, kjo do të ishte munges vetë respekti. E kur se respekton vetën, të tjerët aq më pak do të respektojnë. Mirë po, shqyr e kemi profesor Blerimin, kësmet president. E dim se shifra 20% është shprehja më e shpesht në tekstin e marrëveshjes së urtë. Mirë po, nga pushtetet e mëhershme e posaçërisht nga i Gruevskit, kjo merre si shtys e motiv për të zbritur shqiptarët kudo në 20% përgjegjësisë, e jo për të arritur atyre të drejtat me qenë se përbëjnë mbi 20% të përgjegjësisë në aqë shumë dhe rëbanima. Edhe shtetërëthimi i Kumanovës, nga pushteti i Gruevskit para 4 vjetëve,
synonte që edhe ti në nështronë të shqiptarët që luftuan mas shumë të vitin 2001, pra shqiptarët e Kumanovës, por edhe të mbjell të fri që shumë të ikin dhe shqiptarët në Kumanovë të bjen në 20. Qytetet e mëdha në Maqedoni, si që janë Ohri, Manastiri, Prilepi, por edhe Velesi, Prespa, të cilat para gjysmë shekullit në kishin popullsi të theksuar, bizetuese shqiptare, sot janë spastruar gati plotësisht. Asimilimi ka qenë një armë efektive në duart e ish pushteteve shtetërore maqedonase kundër shqiptare. Maqedonat intimisht e pranojnë këtë. Madje ka dhe shprehje të veçantë me të cilën ata i thrasin shqiptarët e maqedonizuar. Ata i quajnë shkret. Por po ta pyesësh Maqedonin për kuptimin e kësaj fjale, ata nuk e dinë se çka do të thotë. Ne e dimë, por ne nuk duam të bëhemi shkret. Por të bëhemi blerim e blerimin ta bëjmë president. Shumë ka shqiptarë nga Maqedonia në mërgat, në diaspor, sesa në vendlinjën e tërë. Për shembul, vetëm në lagjën State Island të New Yorkut, ka më shumë tibranë sesa më ditë. Ka të mbonë të bimë me shqiptarë, për shembul në Berlin ose në Danimark, nëse nuk fletë për Maqedoninë, sepse shumica e shqiptarëve atje janë nga Maqedoninë. Pra ndaj, janë tri Kumanova. Një Kumanov është në Turqi, një tjetër Kumanov është në Zvicër dhe kjo Kumanov atë. Të tri Kumanovat sa më shumë duhet të shfrytëzojnë të drejten për të zgjedhur lirshëm, për të vendosur demokratikisht e për të bërë devimin president. Në regjimin e Nikola Grojevskit, që ishte pro Beogradit, kanë vuajtur edhe shqiptarët, edhe Maqedonat, por shqiptarët ma shumë. Maqedonia e Veriut duhet të bëhet vend jetueshëm edhe për shqiptarët, jo vetëm për Maqedonat. Që shqiptarët të mos kenë nevoj të ikin dhe që bashkëpëtarët të kenë edhe arsyrë, e jo vetëm dëshirë që të këthejnë. Kove të fundit, shqiptarët kanë heshtur për shkak të tentim pushit të Rusis e të Serbis. Tash që Maqedonia e ndryshoj emë, tash që mbaroj regjimi Grojevski dhe rruga drejt NATO-s është e sigurt, shqiptarët duhet të thonë fjallën e tyre e me 21 prill e kanë shansin unik për përshme. Njëri kandidat tjetër për president nuk mund të garantoj mbrojtjen e Maqedonisë të Veriut, nga Veriu dhe Verilindja, nga Vučići e nga Putini, sikur se që këtë mund të bëj profesor Bjeri Breka. Marveshja e Prespës e ndryshoj shumë Maqedoninë se jashtëmi. Marveshja e Ohrit e ndryshoj pak Maqedoninë se brendshmi. Një dialog në Maqedoninë e Veriut është mirë të filloj sa më parë. Decentralizimi është përdorur më shumë për getoizim territorial të shqiptarëve, sesa për integrim funksional të tyre. Profesor Bjerim Reka si president, bashkë me kryeministrin Zoran Zaev, mund të bëjnë këtë. Por, kjo nuk varet tashmë nga profesor Bjerimi, por nga vota e juaj me 21 prill. Ideologjia e pushteteve të mëhershme Maqedone ndërtohej mbi konstruktimin e armikut të brendshëm, shqiptarët, si dhe ati të jashtëm, Greqia. Greqia nuk është më armik i jashtëm, sepse ndërroj emri i shtetit. Tash duhet të ndërroj edhe emri i presidentit, presidentit duhet të ndërrojt emri nga Gjorgje Ivanov në Blerim Reka.
kandidatët e tjerë mund t'jenë kundër njëri tjetrit, mund t'jenë edhe kundër vetvetes, mirë po profesor Blerim Reka nuk është kundër askujt dhe është për ju. Fati e ka vënë kandidatin Blerim Reka në krye të listës. Fati i presidentit Blerim Reka jeni ju. Sot dy javë të dielën e 21 prillit në flet votim, lexojeni e votojeni numrin e parë, emrin e parë, sepse ne jemi një, kurse profesor Blerim Reka është njësh. Ju faleminderit. Thank you.